Në mëngjes të gjithëve, mirë se erdhët në kanalin tim. Nesër bëhemi një javë nga parti që bëm për Gjenderevit dhe që festuam Bajramin të gjithë së bashku këtu në Frankfurt. Tani është ora 6:25, unë u bëra gati dhe Ajani po flen akoma, do e çoj në kita, do me thënë do e çoj në çerdhe, sepse unë sot kam testin e sheqerit dhe të shohim se si do dalim nga aty. Takimi është në orën 9, kështu që unë u bëra gati shpejt, bëra pak make-up, t'ju tregoj të produkte që unë përdor për pjesën e make-upit, që më pëlqejnë. Atëherë, ky është kremi hidratues që unë përdor. Aty jashtë janë gjithë lodrat e Ajanit, biçikletën që i ka bler familja ime për 1 vjetorin, skuterin që i blem për 2 vjetorin. Produkti i parë që unë përdor për fytyrën dhe për trupin është ky, që është nga Rituals. Është shumë i mirë. Kjo është formula e rikrijuar, sepse më përpara ka qenë në këtë kutim, por tani e kanë vendosur në kuti qelçi, por ne vazhdojmë edhe e përdorim akoma këtë sepse marrim thjesht refillerin e kësaj, që kushton diku ka 19 euro kam përshtypjen. Dhe është goxha i mirë, ka aromë goxha shumë të mirë, nuk është nga ato krema që të bajaten, domethënë nga aroma dhe ti nuk e vendos dot ose të merret frymë nga aroma. Këtë video unë mund të kem edhe pak marrë frymë, sepse janë ato të shtatzanis. Atëherë, fondatina ose BB cream është kjo e mishës, është numër 21, light beige. Këtë e kam dhuratë nga kushërira ime për ditëlindjen time. Realisht nuk e kisha menduar që do më përshtatet kaq shumë mirë me lëkurën time dhe më super pëlqen kjo. Është shumë e lehtë krahasuar me, unë kam përdorur dhe BB creamin e It Cosmetics, por ai është shumë i rëndë, edhe nuk e di më bezdis shumë në fytyrë gjatë ditës, sepse më duket sikur bëhet shumë e ndryshme. Por kjo është shumë e mirë, shumë e lehtë. Ju tregoj në gjendje reale. Ky është blush i Elf. Unë kam bërë edhe një video të shkurtër që më pëlqen shumë pigmentimi i blushit, por fatkeqësisht nga mënyra se si është i dizenjuar, të bën që të bëhesh e të lyesh e gjitha me blush nëpër gishta. Edhe duhet patjetër pas përdorimit ta fshish me letër të lagur sepse do të dëmton të gjithë produktet e tjera. Kjo është Very Well, ka këtë pigmentin si të kuqe në roz. Produkti tjetër që unë e adhuroj shumë, që është nga Rare Beauty, është highlighter. Kjo është Mesmerize, që është liquid illuminizer, do të thënë highlighter, dhe më pëlqen shumë. T'ju tregoj pak se si duket. Ja, t'ju tregoj pak se si duket highlighteri i Rare Beauty. Është shumë liquid, goxha liquid, edhe kjo është ngjyra dhe përhapet shumë lehtë. Dhe mua më super pëlqen realisht. Ka marrë këtë që kur dolën produktet e Rare Beauty, ja dhe ngjyra ka goxha shkëlqim. Ky është eyelineri, do të thënë këtë kam shumë kohë që e kam përdorur, e përdor aq shumë në vjen si me shkëlqim, por më pas matizohet dhe ky më pëlqen shumë. Ka marrë këtë të esencës, por më besoni, kjo nuk ka pik lidhje me këtë që ju tregova unë. Nuk e di cilës firmë është e para, sepse është përdorur aq shumë sa i ka ikur edhe pjesa e shkrimit, por do i gjej, e kam përdorur këtë, nuk është fare preciz, e kam bler këtë, por vazhdoj e përdor këtë deri në pikën e fundit. Një produkt tjetër që unë kam folur shumë, që nuk më pëlqen fare, po fare për pjesën se si është dizenjuar, është Rimmel Kylie Cosmetics. Nuk më pëlqen fare, kjo është Eyewear Splash. Kjo parasysh është tipi i atyre maskarave ose rimeleve që thanë shumë shpejt dhe të lënë atë pjesën sikore të rimelit. Jam munduar shumë që të gjej një tjetër, por nuk kam gjetur një të përshtatshëm për mua, do të thënë për se si dua unë pjesën e çerpikëve. Kam ngelur akoma me këtë, po mundohem që ta përdor deri në pikën që të mbaroj komplet. Unë mundohem që ta pastroj, por paketimi zenjos që ka është në atë mënyrë që ti nuk e fshin dot. Kështu që nëse ju keni ndonjë sugjerim për Rimmel, lutem më thoni. Unë përdor këtë si buskuq, është kjo e Trendy Top, që është firmë nga EDM-it ose DMs dhe nuk transferohet si buskuq në momentin kur ti e vendos, sepse matifikohet shumë shpejt dhe është 12 orësh. 12 orësh nuk është e vërtetë që zgjat, sepse në momentin kur ti ha diçka, domethënë, ka raste që ikën shumë shpejt ose kur pip diçka. Jam munduar që ta gjej edhe këtë, nuk e gjeta kësaj radhe dhe mora këtë tjetrën, zgjat deri në 8 orë. Krahasuar me këtë, me thënë të drejtën, më pëlqen më shumë kjo, sepse ka më shumë pigment. Ngjyra që unë kam marrë është numri 080, duhet të ishte diku ke 2.95 euro në DM, në DM. Dhe një produkt tjetër që është shtuar koleksionit tim është lip tinti i Rhodes, është në ngjyrën Espresso. Shoku im i ngushtë ka qenë në Amerikë për pushimet e tij, edhe është i porosi. Ky është më shumë si tip shkëlqyesi se sa lip tint, sepse nuk zgjat shumë pjesa e ngjyrës, domethënë lip tint është kur të zgjat ngjyra edhe pasi fshihet, por kjo është më shumë tip shkëlqyesi. Më pëlqen, ngjyra realisht më pëlqen, kur kombinohet me buskuqin që ju tregova, ngjan shumë mirë bashk. Mora një për vete dhe një për motrën, të dyja kushtuan diku ke
38 euro ose $38. Dhe kjo është pjesa e ngjyrës që tregoj nga afër. Në momentin kur e mora si produkt, e prisja shumë herë më të madh, cilësinë e ka goxha të mirë dhe e mira është që nuk është sticky, domethënë nuk është ngjitës si lip gloss. Më pëlqen goxha. Dhe kjo ishte pjesa e rutinës, domethënë e make-upit, që unë e bëj shumë shpejt, sepse nuk më zgjat koha që të rrit vonohem. Nuk vendos kontur dhe nuk vendos bronzer. Kjo është një pjesë tjetër. Ora po shkon 7:15, kështu që unë më duhet të zgjoj Ayanin, sepse përndryshe do i bëhem goxha vonë në takim. Shkojmë bashkë që të bëjmë takimin tek doktoresha për pjesën e testit të sheqerit, që në fakt kam goxha frikë sepse unë kam pirë pa fund bubble tea, kam ngrënë pa fund gjëra të ëmbla, nuk e di nëse këto janë ato nepset e të qenurit mam e një vajze në perspektivë, por nuk e di, nuk kam të ndaluar pjesën e bubble teas, pothuajse çdo ditë po e pi dhe është goxha shumë keq sepse në shtatzaninë e parë jam kujdesur shumë, po inshallah çdo gjë shkon mirë. Do shohim edhe bebin se si vazhdon pjesa e progresit të bebit dhe po do ju marr me veten e një ditë sot kemi zgjuar që në orën 6. Po kam edhe pak para se të zgjoj Ayani, kam edhe pak të punoj sepse sot punoj nga shtëpia, jam home office, kështu që po do shohim një ditë të plot në Frankfurt. Është munduar që të vi pranvera. Javën e kaluar, ditë të para të javës, ishte goxha mirë koha, por tani është shumë e vrentur, djena ra dhe shi dhe siç e thash edhe shumë furtunë e madhe. Inshallah po na hapet koha që të mund të bëjmë disa plane të mira për pjesën e pushimeve të Pashkëve. Më gjithë birë, më gjithë shpirti mbushit. Të gjithë liput, mama. Mama, drejt. O jeta një. Që do Ayani? Motor apo vlla? Hë? Motor? Apo vlla? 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 Dhe nesa po na filloj shiu. Nuk shpresam dot për kohë të mirë. Filloj shiu, a mama? Oh my God! What is there? Pika pika. I love you. E kita në Gjermani duhet fëmijët, domethënë që të marrin shishën e ujit me vete. Gjë që në Kopësht nuk ndodh. Në Kopësht e pin ujin atje me gotat ose me shishe që kanë kopshtet. Dje në Frankfurt ka qenë furtunë shumë e madhe ere dhe ja këto janë pasojat e erës. Si është ka të ndisur dekorimi që ne përmë për gender reveal-in, për gjirin e bebit. Tullumbacat i kemi brënda, bashkë me bebi ngjyrë blu dhe me boy e girl. Kudo, janë shpërndar, kam përshtypjen duhet jenë edhe tek komshinjt. Dhe kjo është dhoma e strollerit, është vdhom veçmos edhe është shumë e pastër. Këtu vendosim ne strollerin ose karrocën e Ayanit. Blej mëngjesi. Show me what you have there? No. Is it donuts? Mama spinach roll? And Ayan has donuts. You want to eat now? Oh. Choku? Uh-oh. Everywhere. Red, white. One, two. Mama here, I am here. See, I am really strong. What is that? Në kita çdo fëmijë ka kutësinë e vet të rrotave, dhe ku mund vendosi gjërat e ndrimit, edhe ndrimin e veshjeve këtu. Këto janë veshjet e shiut, bashkë me çizmet. Çizmet. Rrobat që ka pas Ayani i mbajnë edhe brenda tek ambienti, sepse i ndrojnë më kollaj ndrimet. Çizmet që i përdor më shpesh dhe atletët që vjen. Ikim që të kapim tramin.
bicikleti ka marrë herët, klinika hapet në orën 8:30. Tani është ora 8:03. Këtu afër kemi dëmën. Do shkoj pak që të blej shtresa për natën, për rajanin, për krevatin, që janë goxha ekonomike për mua, por edhe kanë super cilësi sepse nuk lejojnë që të rrjedhin në lëngje, domethënë në krevat më tek dysheku. Kështu që mua më duan, më kanë mbaruar, kështu që duhet të shkoj që t'i marr tani, meqense kam kohë. Ky dëmoja shqyqyr ka vendosur edhe check payment që mund të bësh pagesën vetë. Ja, këto janë ato. Këto janë ato që marrën, janë 10 copë dhe kushtojnë 1,65 euro dhe janë 60 me 60, që është mjaftueshëm. Përdoret edhe për ndërresa, por edhe për pjesën e lagjes natën. Që them edhe pak diçka në lidhje me testin e sheqerit ose të glukozës. Rekomandohet që gjithmonë të hash shumë mirë në mëngjes ose në momentin kur e ke testin. Dhe jemi tek ngjyrat. Kemi qenë tek kjo pjesa këtu me krokodila. Dhe tani jemi tek pjesa e luleve, ngjyrave pink. Mundohem që të gjej një kapuç në blu për Rajanin, sepse një që e ka patur, unë pa dashje e kam humbur tek Tedi që kemi afër shtëpisë dhe ai gjithmonë fiksohet kapuçi blu edhe pse ka një 2-3 tjera, por do atë nga që kombinohet me shallin. Edhe në dëmë, kur vini bleni, mund të ndrojnë edhe bebat e tyre, ka pecitat lagura, ka të thata, ka pampers të gjitha masave, so 1, 2, 3, 4, 5 dhe 6. Mund të ndryshoni edhe pjesën e pecetës aty, që është rrjet bebi, që mos të keni merak. Dhe më duket gjë shumë e mirë, e praktike për mamat. Morë edhe këto dy duke të përsojnë, njëri është manikyri, dhe tjetra është pjesa e gjelit, që ta bëj pak si tip gjeli në gjurën. Ikim se orat 8:38 dhe shopping mbaroj. Më duhet ta pik këtë për 1 orë, jo më shpejt se 1 orë. Lëngun e mbarova në 30 minuta, kështu që hapi tjetër ishte të prisa 30 minuta të tjera. Edhe grillet u bajatën, sepse po presim goxha. Mundesh t'i hapja sepse po mbylleshin. Tani është momenti i konsultës individuale me doktoreshën. Në Gjermani është më tërpas që është pjesa e dokumentit ose kartela e bebit që përfshin çdo informacion që është dhënies tënde në lidhje edhe me bebin. Tek shfletoja kartelën vura re që në javën e 18-19 në 12 shkurt doktoresha e kishte shënuar në gjermanisht me thënë vajzë që për fatin tonë të mirë nuk e kishin parë. Alhamdulillah që takimi me doktoreshën shkoi mirë. Ora është 11, për 2 minuta më vjen dhe trami, kështu që do flasim në shtëpi për më shumë informacion, gjëra gjatë dhe çfarë ndodhi tek vizita me doktoreshën. Kjo është lulja e Manoljes që mua më pëlqen shumë. Pranvera është stina ime e preferuar, çdo gjë lulëson, rilind dhe jam shumë e motivuar në ato ditë që shkëlqen dielli dhe për mua në këtë stinë natyra flet shumë dhe nuk mërzitem se ka për i foto ose video. Na filloi breshëri. Me sukses kemi arritur në shtëpi. Sepse për ndryshe, me breshë nuk e di se si ku do kishim përfunduar. Edhe të dhumbacet që janë ke dhoma 8, ke dhoma e miqve ose ke dhoma që ne përdorim për home office gjithashtu.
Tregoj pak edhe çfarë bleva tek Dëmoja pasi mbarova punë. Bleva këtë dekorimin e vogël të një lepuri që është futur gjatë në vazo, më pëlqeu shumë. Kishte edhe ngjyrë kafe, siç është pjesa e kashtës mbrapa, po thash kjo është më e lezetshme. Kjo ishte 2.95 euro. Mora një tas të vogël në formë karote me Ajani, se Ajani gjithmonë edhe sot në mëngjes madje po thonte karotat e lepurushit dhe kjo ishte 3.95 euro. Mora dhe këtë bretkosën e vogël, kjo ishte 1.55 euro, po, sepse mendova që tek zyra unë kam thënie goxha dhe i vendos këtu çdo ditë të ndryshoj pjesën e thënieve. Dhe këto janë suveniret e vogla që unë mora sot. Këto janë gjithë stikerat që unë kam dhe ja, e vendosa. Tani unë sapo arrita në shtëpi, mendova që ta përfundoj këtë video duke ju dhënë disa informacione në lidhje se çfarë ndodhi sot, çfarë procedurës kam ndjekur, se si ka shkuar shtazania ose disa informacione në lidhje me shtazaninë, qoftë edhe në Gjermani. Tani fillojmë me një situatë shumë funny këtu në Gjermani. Është shumë vështirë që të bësh video ose të bësh vlog, sepse Shele vërtet. Sepse njerëzit e kanë shumë bezi kur dikush nxjerr kamerën ose kap një video dhe duan të dinë për çfarë ke kapur atë video ose thjesht edhe të kërkojnë që ta fshish edhe nëse nuk e kapur pjesë të shtëpisë së tyre ose fytyrën e tyre. Nuk e kanë qef fare këtë pjesë. Janë shumë të friksuar nga pjesa se si mund të përdoret videoja, qoftë edhe nëse ato nuk janë pjesë e tyre. Çfarë më ndodhi tani? Kemi këto kioskat ne që mund të dhurosh rrobat që nuk do t'i përdorësh më tek kryqi kuq. Dhe ishte punonjësi që po i merrte rrobat, po i fuste te kamioni. Në një moment pa e përfshirë atë në video, do shihni video ose ndoshta duhet ta keni parë gjatë atë pjesën e shkurtër ku tregohet pjesa e hapjes së rrobave ose pjesa ku ai ka futur gjatë rrobat në qese. Dhe ai thjesht më pa që po kapja foto dhe më tha pse po ka foto, tash unë thjesht bëj video në YouTube dhe dua t'tregoj pjesën se si njerëzit mund të dhurojnë rrobat dhe dikush tjetër i vjen dhe i merr rrobat, se si funksionon këtu. Edhe më tha që mund edhe të shkruash tek adresa emailit që është tek kioska, por që gjithçka shkon në rregull, nuk është se ai e mori për keq, thjesht pyeti se çfarë un po bëja, domethënë foto, pse po kapja foto. Dhe situata tjetër më ndodhi te klinika kur shkova. Ke klinika, pjesa e recepcionit është shumë e bukur sepse i ndryshojnë lulet çdo 2-3 ditë, ndryshojnë pjesën e zbukurimit të luleve të vazos. Sot kishin tulipan të verdh dhe më pëlqeu shumë sepse mbrapa ishte background i blu dhe ishin lulet të verdha që bënin një kontrast shumë të lezetshëm. Dhe më pas kur unë futa ke dhoma e pritjes, bëra edhe një thjesht video të ambientit që ju xha e keni parë, pa ka pas një lloj emri, pas lloj gjëje. Dhe kur kthehem që bëhet testi tjetër, dhe aty vajza e recepcionit, një nga vajzat e recepcionit më tha, "Ke telefon?" I thash po. "A maj pak telefonit, na ço pak e kamera", më tha. Dhe unë, kur duke pas pjesën siklet të videove, mendoj që çdo njeri do më thotë diçka nëse kap një video, siç ishte situata e këtij punojësit të kryqit të kuq. Dhe i hap pjesën e fotos që kisha kap foto, pjesën e tulipanëve dhe pjesën e videos së ambientit. Dhe më tha mu, jo këtë, hap kamerën, sepse donte që skanonte QR kodin që unë do plotsoja një formular me të dhënat e mia, datëlindje, adresë emaili, numër telefoni dhe duhet të konfirmoja një pjesë të marrëveshjes ose një pjesë të pikës së kushteve që ndodh në Gjermani në klinika të ndryshme, sidomos gjatë shtatzanisë. Unë nuk e dija më parë në Worms, kur jam ndjekur një pjesë të shtatzanisë me Ajane, nuk më ka ndodhur që ta bëj në shkrimin ose të bie dakord me këtë nenin ose rregullin, i cili është që çdo 3 muaj, nëse ti ndiqesh nga një klinik, nuk duhet të shkosh të kontrollohesh ose të regjistrohesh, të bësh ndonjë check-up tek ndonjë doktor ginekolog tjetër, pa i lajmëruar më parë, një muaj mos gaboj më parë. Përndryshe nëse ato zbulojnë që ti xha ke bërë një kontroll ose po shihesh tek një klinik tjetër pa autorizimin e tyre, atëherë gjobitesh me 140 euro. Kjo çdo 3 muaj, nëse për shembull ti nuk do që të vazhdosh te klinika ku je aktualisht, duhet thjesht ti lajmërosh. Dhe çdo gjë është okay. Por këtë duhet ta pranosh si kusht ose si rregull. Dhe këtë bëra unë sot. Do vazhdoj të ndiqem ke klinika që jam, sepse mendoj që është shumë vështirë në Gjermani që të gjesh klinika ose doktor ose edhe pediatër kur ti do. Kështu që nëse gjen, je me fat sepse ose janë full ose thjesht nuk pranojnë pacient që janë larg zonës së lokacionit të klinikës. Ishte një situatë shumë për qeshur kjo pjesa e kamerës dhe infermierja e recepcionit 100 herë më fal që u bë kjo pjesa e gatrisë dhe i thash nuk ka gjë.
Edhe kemi qeshur shumë domethënë te kjo pjesa. Më pas bëhet pjesa e peshimit, të shohesh, kontrollojmë peshën. Më pas bëhet pjesa e matjes së tensionit dhe më pas më dhan pangotën me sheqer, duhet ketë qenë diku ke 150 ml, mos gabofsha. Ajo ishte goxha me sheqer, unë e kam bërë 2 herë normalisht. Një herë me Ajanin, ajo e para ka qenë me shumë sheqer, kurse kjo e dyta kishte sheqer, por më shumë më bajati ose më bezdisi pjesa sepse të linte një shije pak si të afët, shije si limoni dhe nuk më pëlqeu sepse ajo më jepte pjesën e të përzierave. E mbarova për 30 minuta fiks lëngun. Gjithë pjesa e procedurës së testit të glukosës gjatë 1 orë. Në këtë 1 orë ti duhet pish lëngun, por jo, domethënë ujin me sheqer, por jo aq avash, sepse unë kur fillova ta pija avash, më tha që nuk do ta pish kaq avash, siç pi normalisht, jo me pikatore ujin domethënë, dhe më pas duhet të presësh derisa të mbarojë pjesa e 1 orashi dhe të bëjnë pjesën e marrjes së gjakut për testin e sheqerit. Dhe më pas është kontrolli me doktoreshën. Unë në fakt u vonova shumë, prita shumë sepse mendova që do kisha takim me doktoreshën në fillim që ta mbaroja, ndërkohë që prisja për pjesën e marrjes së gjakut, por ato më lanë një 30 minuta më shumë në pritje që të vinte ora për të marrë pjesën e gjakut për testin e sheqerit. Kur ndërkohë mund kisha bërë edhe konsultën me doktoreshën, por edhe më pas kisha bërë pjesën e gjakut, por s'ka problem. E mbarova, nga ora 11 kam mbaruar aty, domethënë nga ora 8:38 që fillova unë, deri në orën 11 ka qenë gjithë situata e sotme. Testi i sheqerit pyeta dhe del ose nesër rezultati ose të hënën, për shkak se është edhe pjesa e ditës pushimit se sot është e njëjta. Nëse do kem ndonjë problem ose rezultati do jetë jo i pëlqyeshëm, atëherë më marrin në telefon në të punë, nëse nuk kanë ndonjë shqetësim tek rezultati i analizave, atëherë nuk është të marrin në telefon fare. Që tregoj pak pjesën e eko, sepse pjesa e eko së bebit është pjesa që unë kam më qejf gjatë shtatzanisë. Ekoja e parë ndodh 6 deri në 9 javë të shtatzanisë, më pas ekos së parë, 4 javë më pas, bëhet ekoja e dytë. Dhe nga ekoja e dytë bëhet më pas 6 javësh testi i sheqerit, që ishte sot. Më pas 4 javësh unë kam ekon e tretë ose ultrasoundin, që i bie duhet jetë diku ke javëshi i 28 deri në 30. Çfarë ndodh më pas? Pas javës së 30 duhet minimalisht në javën e 30 dhe më pas duhet që të kontrollosh për spitalin se ku dëshiron të lindësh. Duhet kontaktosh me spitalin, të flasësh për pjesën kur është expected delivery date ose pjesa e lindjes, domethënë data pak a shumë e lindjes, dhe me ata pastaj bisedon dhe bie dakord kur është data që ti duhet shkosh për pjesën e lindjes. Normalisht ka raste që le të themi që plasin uret shumë herë më përpara se sa pjesa e ditës së lindjes ose datës së lindjes kur është përcaktuar. Mund të jetë më para, ndodh zakonisht, dhe nëse është më pas, nuk është ndonjë problem sepse në momentin kur ti ke takimin me doktoreshën, atëherë fillon pjesën e diskutimit për pjesën e lindjes, nëse duhet të presësh apo mund ta bësh linjën në datën kur ke takimin. Nëse ndodh më përpara datës së takimit ose datës së pritshmërisë së lindjes së bebit, atëherë duhet të marrësh urgjencën në telefon, duhet të shkosh në urgjencë. Domethënë dhe ato bëjnë pjesën e kontrollit nëse je për të shtruar apo jo, apo mund të presi situata, sepse në Amerikë më ka ndodhur e kundërta. Në Amerikë nuk të lën takim për lindjen, nuk e lidhje fare, domethënë që të lësh takime siç ndodh në Gjermani. Thjesht në momentin kur mua më plasin uret që ka qenë ora diku ke 3 mëngjesit, mora në telefon urgjencën dhe ata të bëjnë disa pyetje për të konfirmuar se si është situata jote. Nëse është urgjente apo jo. Pas, nëse nuk je në gjendje urgjence, atëherë 12 orë nga plasja ujrave duhet që të shkosh në spital, paraqitesh në spital dhe aty duhet të shtrohesh për pjesën e lindjes. Ashtu sikurse e cilësova, në çdo kontroll bëhet pesha, bëhet matja e tensionit. E rëndësishme është nga momenti kur merr vesh që je shtatzan ose ti ku ke java e 7-8, duhet filloni që të kërkoni për mami. Është shumë e rëndësishme në Gjermani të kërkohet mamia dhe është xha e mbuluar nga siguracioni i shëndetit, domethënë paguhet nga siguracioni i shëndetit dhe është ndihmë e madhe. Thonë që është ndihmë e madhe sepse unë nuk e kam provuar, sepse lindja ime e parë e Ajanit ka ndodhur në Amerikë dhe çdo gjë jemi për kujdes vet, pavarësisht se në Amerika është vend super social. Merrin çdo herë në telefon, bënin konsulta individuale me mua edhe pse isha me kazun, për të parë gjendjen se si është gjendja psikologjike ime, se si është gjendja situata në familje, nëse bashkëshorti të suporton,
në qoftë se bashkëshorti është i ashpër me ty, në qoftë se bashkëshorti të bën stres, në qoftë se është i dhunshëm, çfarë do lloj gjëje të pyesim për të siguruar që ti si nën je mirë fizikisht, domethënë, po shumë e rëndësishme psikologjikisht, sepse në shtatzani është pjesa e postpartumit dhe kjo ndodh pyetësori ose konsulta, si më thënë, bashkëbisedimi ndodh edhe gjatë shtatzanisë, po edhe pasi bën pjesën e lindjes së bebit, gjithmonë po kujdesen për ty. Janë shoqata sociale që të marrin gjithmonë në telefon dhe të pyesin nëse ke nevojë për ndihmën e tyre, për përkrajjen e tyre, për të socializuar me mamat e tjerë, mbështetje gjatë të gjithë dhënies, për yoga. Domethënë është një eksperiencë totalisht ndryshe nga Gjermania, që në Gjermani këto pyetje se si gjendjesh emocionalisht, psikologjikisht, nuk është se merren fare parasysh, nuk pyet njeri, domethënë. Bebi fillon që të lëvizë diku tek java 18 dhe 20 dhe nuk janë goditje siç mund të shihni në video ose në reelsa ose në shortsa që bebi dallohet tek pjesa e lëkurës, sepse xha bebi është i vogël, por mund të ndjehen vibrime ose dridhje të vogla. Kjo shtatzani është e vështirë sepse kisha shumë të përzira, ndjehesha shumë e lodhur, shumë e përgjumur dhe forma e barkut janë të vërteta mite që thuhen që forma e barkut është ndryshe nga vajza dhe djali. Këto ishin informacione që unë kisha për ju, do ju updateoj në lidhje me rezultatin e sheqerit sepse është një pritje shumë e rëndësishme. Çfarëdo lloj pyetje që mund të keni, më shkruani në komente, do mundohem që t'ju përgjigjem me aq sa kam informacion ose nëse kam informacion. Kështu që ne do shihemi sërish bashkë në një video tjetër të shtatzanisë. Paqim! Kur erdha në shtëpi, kishte ardhur dhe çanta e vogël që Tezja i kishte bler birit që i kishte me shumë qejf.